Mos hajde se tash të kena gjerimin edhe pak edhe Nasimi ka ardhur. A e pregatit për? Po, që kjo është, a? Që kjo është. Kisha po shemë s'më rrug aty, kur të një. Ja, po, Me mroma, zotri. Me mroma. Me mroma, po. A ka mundësi veç pak? A i një mirë, Si, a i një mirë? Me mroma. A janë duke gjëruar emisioni kësia su në këtë objektu? Po pse? Kemi një urdhër bastisje, për shkak të një problemit cili ka ndodhur. Ju lutem dokumentet. Dokumentet, zotri. Për shka burë? Jemi duke kërkuar një person për shkak të një problemit cili ka ndodhur. Cili? Sadre, te je i lirë, ndërsa te zotri Musa Smoli nuk ka dhënë deklaratë për shkak të një problemi i cili ka ndodhur para disa dite. Për shkak të një revole, deklaratë nuk e dhënë. Ju lutem, nëse ka mundësi më orë me neve deri në stacion. Që shbe mos ke dhënë, mos bënaj ka ore. Unë e kom dhënë deklaratën, nëse më lejohet me fol. Por në? Kom dhënë deklaratën, po... Ku ka dhënë deklaratë? Kom dhënë stacion policisë, jem shku atje, kom dhënë deklaratën, është e shtydesh me qysh është e mundshme kjo. Ja, zotri, nuk e dhënë deklaratë, nëse ka mundësi me orë me neve, ose shqyrtavte, zotri, ki i gjerem, po tjera herë, t'jeni ma të kujdeshëm. Une, mas pare, po ta marrë fjallën, po du mu arsetu. Mas pare për polici. Urna. Në ku shiju që ta policia që jeni herojt e tunë, sot policia Austria janë shtyllat e shqiptarisë, unë jem gjende me respektu tëna. Sonë jemi ftuar këtu në emision Sadris. S'kisha pas që po m'duhet kjo, satëri po ma bën dyshysh, po m'duhet. Jo, s'po ta bëj pa hajde, po s'folën se këty vetë edhe. A ka mundësi vetë një minutë? Po, s'qarano. A ka mundësi? S'qarano ju lutem. Sa ke dhënë? Sadri, nuk bën çështu më po. Po s'po ti s'më ta bën po ti a ke dhënë? Kjo është shumë e dëshirë, nuk po më me ditë për shka më shku në natën tash këtë vakt. Në telefon. Në burë në telefon edhe mund edhe tyje. Unë kom shku komandë deklarat, ti s'ke pas ke shku burë, kjo së të të rajtë. Po jem shku komandë. Kur e ke dhonë vëlla? Para qa ditë. Zotri, nuk kemi kohë, zotri, qetë. Jo be, jo qetë. Qetë, të lutem. Nëse ka mundësi, më na shëshru, mos kemi probleme, të lutem. Nëse ka mundësi me orë, kolega, ka mundësi një kontrol, ki diçka me veti? Kam telefon. Të lutem, bëna një kontrol, kolegë. Dur të lartë, atje. Mirë, në regull, dur për mas. Mirë, kapë. Hajde për mas. Hapet derën. Vazhda shpejt. Me mbroma shikus të emisionit Këshia Show, mirë se erdhët në emisionin tuaj dhe tonin Këshia Show. Faleminderit publikut që gjithmonë na përkrahojnë në numër kaq të madh, do artërgjitje për publikun tonë. Hajde. Por faleminderit edhe sponsorëve tonë që mësuar realizimin e këtij emisioni, është Euro Paleta me prodhimin e paletave që tashmë ka filluar. Kush doni me porosit paleta me standarde europiane, ju që eksportoni mall jashtë, veçanërisht në Gjermani dhe në shtete të tjera, lajmëroni tek pronari i vëzhgjesën, ai më tash ka filluar prodhimin dhe gjindet në rëmnik të madh të vitis do artëgjitje për këtë sponsor se është prodhim vendur. Nëse keni mundësi pak. Tash sponsori i ri sonte është Klima Aztek SHPK, vjen te ju me klima të duara në çdo moment, është i përshtatshëm. Çmime super të lira, montimin e keni gratis. Një herë vlen klimën te Aztek edhe ton ditën edhe ton natën e ki nxet. Aztekin përndryshe mund ta gjeni në Facebook me dy lokalet e saj ka në Prishtinë edhe në Lipjan. Gjithë ju që doni me pas klimat e mira, me çmime shumë të lira dhe kualitative, shkoni vizitoni në këtë moment e faqen e Aztekit në Facebook dhe Instagram. Një ekskluzive e ka Azteki sepse është përfaqësues ekskluziv i klimave Toyota dhe është brandi i saj i veçantë. Do artërgjitje për Aztekin. Është Fati mobileria jonë e mrekullueshme që gjendet në Ramjan. Gjithë ju që po ishin në emisionin të momentit, kisha pas dëshirë me shku me i bon like Fati Mobileri në Instagram, do të kitje edhe për këto.
si dhe është këse grupi ai që i ka rregulluar skenografinë tonë të mrekullueshme. Sikur të dashur sonte do të dashmi për një temë pak më speciale. Me insistimin tim, por normalisht edhe me pranimin e tyre, sonte kam një musafer shumë special i pore, por edhe i dytë është tepër special. Arsyeja pse i kam ftuar sepse musafiri i dytë e ka pasur një deklaratë shumë interesante, kontravese për generalin tonë dhe sonte i kemi ftuar të dy të bashku. Vinë sonte me neve general Nasim Haradinaj dhe snajperisti koshorës Musa Smoli, i presim me duartërkitet mo. Ma shumë. General, faleminderit shumë që jeni për zdyti. Respekte, faleminderit shumë. Musa Smoli, faleminderit. Më zëtot që rarë. Mas pari, para se me ullë për generalin përshëndetje, edhe për ju publik, mas pari nuk bën mu bon si personi, Si shfare? edhe i ftën njerëz në studio, edhe ju bën skandale jashtë. Mu ma mur menja ti ma ke bo këta. Unë e kom dhënë deklaratën ma herët në policie, për arme që e kom dzerë, kjo do më honë është vazhdimësia e asaj të kalumës. Kështu së kom imtu mu ma bo këta onë, arrestimin që ma bonë me më shëshëru në policie atje, do më honë, kjo s'ka hije me nga bo këta. Mu më vjen kesh prej... Pa dhohë deklaratë? Edhe është deklaratën, Kësha kampanja në burë? Nuk i nevoj me më sfidu në kësi mënyra, o këtën. Se dikush i ka kalzo politë, mëse unë jem sonë të këtu. Nëse më rëdit. Dhe të gjitje për muzën se këna të. Shumë respekt. Në të bërë dhe në. Të muza, bravo. He, faleminderit shumë që erë. General, thash, general kër hinje, thash, isho da së preke. Jo, dhe shprek. Ti i original, nuk i e veçpollur, kështu sigur. Shprek në une, po... A i e veçpollur edhe të ja? Une nuk jam as i veçpollun, as i pa veçpollun. Qish më dhe të dënika? As meritat, po as të këqijat nuk mundet këkush me t'i gjit, as me t'ek, po i bën vetë. Që që ato i ki atribut tuat, qoftë meritat, qoftë edhe jo meritat. Këtë ishta me dojtë se ishin gërvallajt ishin të jo, edhe ju kërkum folje. Gërvallajt janë shpia janë, gërvallajt janë familja janë. Kështu që ata nuk kanë pas nevojnë atë kuptimin me kërku falje, po kanë arë me bodert si familje, me u distancu për deklaratës njën personi që është nështë edhe si familje janë. I person që... Kush pësaqërisht ishte? Ishin komplet, do thot një go, përfaqësuesi i njerëzit matë vjetër që është aty, i Segrevall, do të Bacit, djali i i madhi, me që sa ajo konë smut, ajo ka qenë maj vjetër dhe ajo ka marrë për sipër, po edhe komplet si mahall, si lagje, si bark, familja Gërvalla, kanë po atë vendim me bo, dhe menoj që familjet e mëdha, familjet që kontribojnë për shtetin, familjet që kanë dhonë dhe kanë dëshmu, në kotë këshia, kur shojnë që po marë eko i vokë edhe të pa nevojshme, unoj që ata ndërhyjnë dhe kalojnë bi vetën. Sepse ata kanë kalojnë bi fëmijën e tyre, që një kërësisht menojmë që edhe ne, kemë kalojnë bi fëmijën tonë, sepse ne, qikën e Shokës Gërvallës, kush do koftë, e logaritim si bi tonën, si familje e temen, sepse familja eme dhe familja e babës tam, edhe me Shokë Gërvallën ne jemi të lidhën, jo vetëm këtë periudhë, po jemi të lidhën 200 vjetë për para. Dhe 200 vjetë aktu pas. E qka me ndani për deklaratat, pra se me kalu të rinsa, për deklaratat e Donikës, generali veçpollur me thonë Ramush Haradinaj?